Thot Allahu në Kur'an, men dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana. Kush është ai i cili më jep Allahu të më dhon borxh? A ka nevojë Allahu për borxh? S'ka nevojë. Po e tregon vlerën kush është ai i cili jep Allahu të borxh, fa yudha'if lahu ad'afan kathira, që Allahu t'ja shumëfishon pasurinë atina. Prandaj, kjo është një mirësi. Islami është fe e cila është fe e mirësisë, është fe e bamirësisë, është fe e humanitetit, është fe e solidaritetit për mi ndihmu njerëzve. Xhamat, mbi 500.000 njerëz në Republikën e Kosovës s'kan arrit për këto me siguru informat, kanë kredita nëpër bankat në Republikën e Kosovës. Mbi 500.000 njerëz kanë kredita. Unë e di pak në kona më herët para 25 viteve, muslimant e trojeve tona nuk kanë ditë me trokat në derën e bankës. Po kur janë mshel derët e borxhit, që nuk ja ka nis njerëz me dhanë dhe me ndihmu tjerëve, shejtani ka qenë dyrt e bankave, të bankave, po flas që janë të huaja dhe të vendit, edhe disa bankave në për lagjet shtëpiave që i çelin shtëpiat edhe shkruajnë na japni parë me fajde dhe me kamat. E prandaj kur të mshelet dera e borxhit dhe shtohet nevoja halli fukarave, ai pejzorit shkon edhe ja troket derën dikujna që janë shtjau pi gjakin me pamuk njerëzve, me kamat, me fajde, me forma të ndryshme. Unë s'punoj me kamat, unë veç pak interes marr, me interes pak, jo me kamat. Edhe i ndrojnë terminologjitë. Prandaj kur janë mbyll dyert e borxhit, Allahu po na tregon për borxhin, po na tregon Muhamedi alayhis salam, janë çel dyert e shejtanëve dhe dyert e bankave dhe dyert e argatëve të shejtanëve, kamataxhive. Edhe prandaj ky kaos është numri shumë i madh i njerëzve tu hin këtë lojë dhe tu hin. Shumica e njerëzve kanë borxhe të luksozit, jo të nevojës tash. Do të mi mat. Prandaj hin borxh, pa Allah nuk të ka ngarkuti mi pas 100 punësum dhe me qel një firmë, se unë kam e hin kredit, kam i marrë 1 milion euro ose 100.000 euro dhe kam i punësu. Allah nuk të ka ngarkuti, Allah të ka ngarkuti me 2 punëtor me menagju punë, jo me 200.000 ose me 200. Atër mëse ngarko vetën ma që ka s'ka ngarku Allahu. Allah të ka sprovu me smundje, lyp borxh. Allah të ka sprovu me fukarallëk, lyp borxh. Trokit e derën. Mirë po, edhe ata që kanë mundësi, le t'ja çelin derën, se do ti e shkak që ja mundson atina me shku me trokit në derën e bankës. Prandaj, njeriu i cili e borxh e ka shpërblimin 2 herë një të varfërit, një njeriu i cili ka nevojë për borxh e ka shpërblimin te Allahu, sikur me dhënë sadaka.